Ka ka ma mirë në Svicër, mu i me thonë një sen. Shumë ma të mirë që kena në Svicër. Ka shqiptar ma shumë të këtu. Për që ata i kam lomë vendin, si u duf me bu pak vend. Jenat undë, s'kina pas tash një një pes banesa dhe rrin jashtë atje. Ky qetri që ashtu kena marak, mi i kalzu, mi i kalzu vla, prej natë vlavit, tash në qëto kongë s'kena me t'i knu, po kena me t'a knu një shqip. Po. Ndërko, cilin kongë kena me t'i knu? Ban kujdes, gë bananja. Kënë një qajot, lutë. E ku gjetë me këtë kongë? Ko ka kohë në umë, qatë ditë tipë? Këto bje do borë, të është atjetër. O më sungut, o më sungut, ku jetu shku, tu jetu shku pa mu. Elvana, bëna ja, mas nëj? Tani krejt këto kongë komerciale që... Jo, popullore, jo, jo, si jo, popullore, adina popullore, hajtë. Nështë apo se di tash me fjallët edhe prej... Melodin, kujtohet në, e këngu këngë të vjetra, për shemëll, popullohet, Kosovës, Shqipënis. Qajo me zo... Baresha, në gjmije pa grusha? Besoj po, të jo shumë fort. E, kam rritë shtati, a pa thu qka? O herë alun me barina, o në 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 në, o heni shoqet lozim, o në në në, o herë. Aja është mretnesha, Shqiptar. Aja është fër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 
Bostani, pam pam param, pam pam, tefta tashko. Poshtë tefta tashko, tefta tashko akman. Tjetër? Ja, kam sos tash. Shtojnë kong bukra? Po. Kohës tefta tashko, Marie Kraja, tojnë kong. Në zhmije pa garusha. Mas në zhmije, sa dhe një a dy e ka majt, tash e ki i bijuteri krejt. Jo, krejt. Everything is bijuteri, no organic more, anymore in Kosova. Është vërtet, më duhet të me thonë që tani që janë gati 6 vjetë që jam këtu, po shë dalimin. A pishen dalimin? Ba. O ka shkën të bo plastike jeta? Kur jam marrë, jeni kun 40 vjetë mrapa. 40 vjetë mrapa, në Zvicër, e ke logaritë, okej. Okay. Sa të qysh jemi? Në krasim, adhe në qysh u konë regullu me rrugës, qysh u kanalizim, rrëmë, qysh u kalzova ma heret. Okej, okay. Sëtë? Besoj, asë 15 vjetë si jeni mu. Jemi zhvillu, kanë bo rrugë, kanë bo... Brena 5 vjetë, kaqë shumë jeni zhvillu që e keni hunger, gati 30 vjetë për 5 vjetë. Okej. Okay. Qatë shpejt jeni zhvillu. Po, do më thonë vitë që të sana që... Edhe krejt vazhdojnë me thonë Svicër është ma mirë, po, alo... Ka ka ma mirë në Svicër, mu i me thonë një sanë. Shumë ma të mirë që kena në Svicër. Ka shqiptarë ma shumë të këtu. Për që ata i kam lomë vendin, si u duf me bu pak vend. Jo, jo, hejgo. Për që ka ka... Jo, këtu s'po kuptoj pse tërtoni kulat edhe kulat edhe kulat edhe kulat. Banesa. Banesa, s'pa fund. Kela marak. Krejt në të jetu për balë njën i tjetëri, a dëni me këshur në kujshis... Po, për mes margju... Mërden natës o që? Për mes margju parë me për digitron televizion, me digitron krejt në dërtesa i ndërën kanë. A, e këshur një? Po... Për që ta... Kena marak, se jena... Jo, po që atësën s'më kuptaj. Jena të undë, s'kena pas tash një, pes banesa dhe rrënin jashtë atje. Këj qetëri që ashtu kena marak, mi kalzu, mi kanë zu vlo, prej natë vlovit, prej natë shokit. Po, shyre, kam petë, që jo prapë, po, prej natë qërëve. A, thashe kena mi folë edhe të njëra të të këshijat. Po, po.